220 nëzënëse të shkollës filore Visar Krasniqi në Drenoc të Malisheves u janë rikthyer përsëri bankave shkollore pas një javë bojkotimit të procesit mësimor. Ata nuk po i vijonin mësimet për shkak të mospajtueshmërisë së prindërve me mësuesën Fatmire Bajrami, që mban bulesën në kokë. Ndonëse nuk është bërë ndonjë ndërhyrje nga Ministria e Arsimit, autoritetet komunale kanë zgjedhur vetë këtë problem, duke transferuar mësuesën e matematikës në shkollën e mesme profesionale, ekonomiko-juridike Lazgosh Poradecën e Malishev. Ka mjaftuar ky vendim dhe nxënësit e shkollës së Drenocit janë kthyer përsëri mësimit. Një javë pas ndërprerjes së procesit mësimor në shkollën fillore Visar Krasniqi në Malishev, procesi mësimor ka filluar përsëri. Kjo pas transferimit të mësuesës Fatmire Bojupi. Drejtoresha e kësaj shkolle Bukurie Krasniqi thotë se zgjedhja është bërë nga drejtoria komunës së arsimit në Malishev. Procesi edukativ arsimor sot ka filluar, gjithçka është në rregull. Zgjedhja është bërë nga drejtoria e arsimit në komunën Malisheves, duke krijuar një transfer për arsye që të fillon procesi, mos kemi më pengesa. Bojupi shtoi se të gjitha orët e humbura do të kompenzohen gjatë ditëve të shtuna. Të gjitha orët e humbura do të kompenzohen zakonisht ditëve të shtune, që të arrihet procesi për të zhvilluar lëndë mësimore. Në anën tjetër, Artan Paçarizi, zyrtar për informim në komunën e Malisheves, thotë se drejtoria komunale arsimit në Malishev ka qenë detyruar që të gjejë një zgjidhje që e ka gjetur në mes të dy shkollave përkatëse. Transferimi i mësuesës është bërë nga ana e drejtorisë arsimit në bashkëpunim me dy shkollat përkatëse në këtë rast, në Kiev dhe Drenovc. Drejtoria e arsimit ka qenë detyruar ta bëjë një zgjidhje, edhe pse mësuesja në fjalë ka qenë e pranuar me konkurs të rregullt. Paçarizi shtoi se Ministria e Arsimit, si organi më i lartë përgjegjës për arsim në vend, nuk ka qenë aspak ndihmës në zgjidhjen e kësaj çështje. Pas kësaj, pas teatës krijuar, drejtoria do të marrë një vendim dhe në bashkëpunim me dy shkollat është bërë transferimi brenda institucionit, domethënë brenda shkollave, prej shkollës në shkollë. Pavarësisht se është bërë ky transfer, çështja e shamis nuk është zgjedhur në aspektin ligjor, ende nuk ka ndonjë akt juridik i cili në mënyrë eksplicite e ndalon ose e lejon këtë gjë. Rasti i fundit ka nxitur polemika të mëdha në opinion. Në mbështetje të mësuesës, së fundmi u vu edhe i peshkvit Don Xherxhi, ndonse edhe kundërshtuesit nuk ishin të pakët.